Ata që na ndjekin qysh prej fillimit të këtij sezoni televiziv e kanë kuptuar se të paktën një herë në javë ne trajtojmë tema psikologjike që kanë përshtypjen i vinë në ndihmë të gjithë, apo jo Arjo? Një herë në javë ne shkojmë te psikologja, shkojmë tek Aurela Galliu, e cila ose vjen Aurela kene. Shkojmë ne në sensin edhe në konceptin që shkojmë te psikologu. Psikologu në përgjithësi nuk është se të vinë në shtëpi, shkon ti tek ambientet e ti sepse mendoj se është proces edhe vajtja te psikologu nga ana mendore, apo jo? Mos vim psikologët në shtëpinë tuaj për shembull. Po tani varet çfarë marrëdhënie ke me psikologun. Vim pim dhe në një kafe për një muhabet. Do të flasim për pushimet apo jo Aurela, do të flasim a janë dhe a janë të rëndësishme pushimet nga ana psikologjike dhe sigurisht se sa mund të ndikojnë dhe në këtë moment historik të botës pushimet që janë duke u ofruar. Ju e dini të gjithë që në momente të një krize të tillë ku psikologjia kolektive është shumë e rënduar, sepse nuk është individuale, e vetmja gjë që njerëzit tani mendojnë janë pushimet. Sidomos edhe me këto temperatura. Dhe temperatura, por edhe kur shikojnë që ka njerëz që lëvizin nëpër plazhe dhe disa janë të kufizuar dhe nuk dalin dot, është ajo tendenca dhe trysnia shpirtërore që e duan patjetër dhe e duan tani. Kjo është e vërtetë. Le ta nisim një herë bisedën pikërisht nga fakti që ne për një kohë të gjatë kemi qëndruar të izoluar, të mbyllur dhe tani më presim që të vinë edhe pushimet verore se e tillë qelloi edhe periudha e COVID-19. Sa të rëndësishme janë pushimet pikërisht në këtë moment? Po, pushimet janë shumë të rëndësishme. Ne në fakt i kemi të dobishme pushimet dy herë në vit, nuk i kemi një herë. Kjo është e vërtetuar apo jo? Po, është e vërtetuar. Nuk kemi vetëm nevojë për pushime verore, kemi nevojë edhe për ato të sezonit tjetër që mund të jenë dimërore apo në vjesht, kur njeriu mundet që ti marrë pushime dhe kur kjo shkon përshtatet me personalitetin e individit. Sa është periudha që konsiderohet pushim? Këto dy stina. 15 ditë, do me thëmë, pra ne duhet të pushojmë 15 ditë në, në një vit. Po, 30 ditë në një periud 12 mujore. Po. Është e rëndësishme që t'jenë të organizuara mirë, të marrin kohën e durë, për shumë nëse flasin për 15 ditën e pushimit, ajo duhet jetë shumë mirë e organizuar me ditën para përgatitore të bërjes së gjërave gati, sepse njerëzit ka nevojë që shpirtërisht të ndihen se kanë filluar pushimet. Pra mos jetë ajo dita e fundit që do nisen, kam haruar dhe këtë, po duhet bëj valixhen gati, pra rekomandohet pikërisht që t'jenë bërë 2-3 ditë para valixhet gati dhe gjërat gati për të nisur me pushime dhe dita e parë e pushimit të nisi realisht si pushim, pra një ditë relaksuese. Natyrisht, sidomos në kohën e pandemisë ku ne kaluam rreth 77 ditë të mbyllura, natyrisht presioni i lartë psikologjik bën që njerëzit ta kërkojnë lirinë me domosdoshmëri dhe liria tani perceptohet në relax, perceptohet në pushim aty kur nuk ka le ta themi edhe kërkesa. Se i koncepti i rezikut që largohet, kur jemi në pushime nuk ndihesh i rezikuar. Jo, nuk është ideja që do të largosh rezikun, por thjesht ke nevojë të jetosh i lirë. Dhe kjo është gjëja më themelore tani, të ndjesh dhe të shijosh lirinë, një gjë të cilën ne e kishim të kufizuar dhe vazhdojmë ta kemi, sepse akoma nuk jemi plotësisht të lirë. Kështu që ky sezoni që fillon edhe me temperaturat e larta është gjëja e parë që të gjithë ne mendojmë. Në qoftë se e vini re në këtë periudhë bie shumë dhe për këtë duhet të flasim ndoshta edhe përfaqësuesit e burimeve njerëzore të kompanive të ndryshme, bie efikasitetin punë, bie produktiviteti, njerëzit ndjen të lodhur, njerëzit kërkojnë me domosdoshmëri pushimin dhe kjo bën të mundur që të ndikojnë në të gjitha proceset jetësore, si në punë, si në familje, si edhe në anën sociale. Njerëzit po të shikoni janë të ngarkuar, preferojnë të flasin më pak, preferojnë të dalin më pak, kështu që para kohës që fillon sezoni veror, është shumë e rëndësishme që të marrim kohën e durë për të përgatitur shpirtërisht dhe për të lënë të gjitha gjërat e duhura në punë të rregullta, pra të mos të lëmë një kaos në punë dhe kur të kthehemi pastaj na dëm koka për faktin se nuk kemi dot të organizojmë. 15 ditë pushime në sezonin veror, le të themi. Po jo të gjithë kanë luksin për të qëndruar 15 ditë me pushime. Nga ana psikologjike, sa ndikon ky aspekt tek njerëzit të cilët mund të pushojnë ndoshta dy java në sezonin veror, jo 15 ditë të plota. Shiko, njeriu ka një aftësi shumë të mirë që unë e quaj aftësia për të përshtatur. Dhe pavarësisht faktit se pushimet janë shumë të domosdoshme që të gjithë ti përjetojnë njësoj,
Nga nevoja njerëzit kanë procesin e adaptimit, duan, nuk duan të përshtatet me situatën, por më beso, këta njerëz e kalojnë shumë herë më mirë se sa ne që mund të bëjmë 15 ditë bashkë, sepse din të mbajnë lartë adrenalinën e çuarit pushimeve, e din që do punojnë gjatë javës dhe fundjavën pastaj janë uf dola tani, edhe do ta shijoj këtë gjë, janë shumë herë më euforik dhe më pak të lodhur se sa ne, sepse ne fillojmë dhe bijem në një monotoni gjatë 15 ditë të pushimeve tona. Që 3-4 5 ditët e para janë ato super argëtuese në 15 ditë, më pas bie ajo pauza 3-4 ditore që ti s'mban mend se çfarë ke bërë. Edhe pastaj ti kërkon të kthehesh në kryeqytet. Ka dy lloje pushimesh, nga ato që ti shkon dhe bën pushim total, që do të thotë ti merr me të rezi, nuk hardallosesh apo hapërndash për kudo që të mundesh, ka dhe nga ato pushime që në fakt të gjithë natën e bën ditë edhe ditën e bën natë. Cilat janë ato pushime të cilat janë të këshillueshme? Ndonjëherë rinia abuzon me këtë pjesën e pushimeve dhe prandaj ndoshta edhe kthehen të lodhur nga pushimet. E di, e bëjmë shpesh këtë. Çfarë është e këshillueshme? Pra, çfarë konsiderohet një pushim i mirë për të rikuperuar dhe për të ripërtërirë ndoshta në energji? Në fakt, ne nuk mund të kemi postulate fikse për të thënë se çfarë është e mirë dhe e gabuar për dikë, sepse ne jemi të ndryshëm dhe po ashtu jemi të ndryshëm edhe në zgjedhjet që bëjmë dhe në preferencat që kemi. Ka nga ata njerëz që duke mbajtur shumë lart adrenalinën ose duke kaluar gjithë natën jashtë edhe para ditë bëjmë plazh, ndjehen më mirë ashtu, janë më të organizuar, ndjehen më të qetë. Ka nga ata që nuk e perceptojnë dot këtë gjë dhe i shkojnë për shtat shoqërisë, pra duan të shkojnë dhe të shoqërojnë ata, por në fakt rikthimi i tyre është shumë herë më i lodhur, pra për ditën e ardhshme. Kështu që është e rëndësishme që njerëzit të mos e trysnojnë veten e tyre dhe të mos i imponojnë vetes gjëra të cilat nuk i pranojnë dot, ose që i mbingarkojnë. Duhet jemi të lirë, të pranojmë çfarë ne duam dhe çfarë nuk duam, sigurisht që ta lëmë. Pra, nëse në një grup shoqëror, Aurela, 4 duan të dalin edhe 3 të tjerë duan të flenë gjumë dhe të nesme të jenë të kthjellët, duhet të flenë. Do të thonë që me duhet mos të ndjekin rrugtimin e dikujt tjetër. Absolutisht jo, absolutisht. Është një marrëdhënie, mendoj që nëse personat me të cilët i shoqërohesh i konsideron miq, ata duhet të mirë kuptojnë nevojën tënde. Potencialisht ne nuk jemi të gjithë të aftë për të mbajtur një ritëm të lartë aktiviteti, ka nga ata që lodhen, ka nga ata që e duan dhe nuk pikërisht e duan dhe nuk duan ndalojnë, ka nga ata që stresojnë, ka nga ata që e përjetojnë jo vetëm në stres, por kalojnë edhe në ankth edhe në probleme të tjera, sepse duke dashur që të jenë njësoj me shoqërinë, ndjejnë atë presionin e brendshëm shpirtëror që pse unë nuk mund të jem dot si ata ose se çfarë po thonë të tjerët për mua. Kështu që është shumë e rëndësishme që ne të bëjmë çfarë duam dhe ta pranojmë veten siç jemi. Ka në një ankth që ka një emër dhe një mbiemër që lidhet me pushimet? Ka në një studim që flet pikërisht për njerëz që ndoshta e përjetojnë me ankth këtë pjesë? Janë shumë të cunguara këto pjesë dhe më tepër përqendrohen në stadin e hipotezave, pra ne hipotetizojmë diçka, pastaj mënyra se si e vërtetojmë duhet të jenë studime shumë specifike, pra nuk mund të jetë një argument i Aurelës, le ta themi, dhe ajo a priori është e pranueshme. Unë thash ne jemi të ndryshëm edhe i përjetojmë gjërat në forma të ndryshme. Ajo çfarë diferencon në këtë fakt nuk është vetëm personaliteti, por hyn në pjesë dhe faktori kohë, që do të thotë ti në një kontekst dhe në një kohë të caktuar mund të jesh ndryshe dhe në një kontekst tjetër mund ta shijosh dhe përjetosh situatë ndryshe. Pra, nuk është vetëm një faktor, ka shumë faktorë që ndikojnë në mënyrën se si ne i perceptojmë dhe i përjetojmë pushimet tona. Është thënë dhe diskutohet në fakt që këtë vit turistët do të qëndrojnë brenda në Shqipëri. Pra bëni pushime brenda vendit. Paktën kjo është slogani dhe motoja që ka dalë dhe për cilën po diskutohet deri tani, që do të thotë në një farë forme duhet bëhet një alokimi turistëve. Jo vetëm në zonat bregdetare dhe kam përshtypjen që Dërmiu do të jetë i mbipopulluar këtë vit, po sigurisht mund bëhet një shpërndarje tyre edhe në zonat malore. Le të flasim pak për pushimet, të cilat në zonat malore nuk shpesh janë të dëshirueshme ndoshta gjatë sezonit të verës. Po a janë të këshillueshme? Janë shumë të këshillueshme për ne profesionistët e shëndetit mendor. Ajo çfarë sugjerojmë gjithmonë është që në temperatura të larta njerëzit mos të zgjedhin detyrimisht bregdetin. Pra mund të zgjedhin një vend malor ku temperaturat janë më konstante, më të pranueshme për shëndetin mendor por edhe fizik të individit dhe natyrisht do të ishte shumë mirë kjo që ti thua, Riola, që njerëzit të jenë të orientuar në bazë të
dëshirave personale. Jo të mendojnë se kanë shkuar të gjithë në det, të lahen gjithë të nxjerrë dhe a priori duhet jetë një zgjedhje edhe për ata. Madje ai dielli ndonjëherë mund të jetë edhe i dëmshëm kanë bërë. Shumë i dëmshëm dhe ne diskutuam pak më parë, është vepra patjetër i huaj që është një nga veprat më të preferuara në letërsinë shqiptare ku personi kreu krimin në ndikim të diellit. Pra të temperaturave të larta, ne në ndikim temperaturave të larta nuk jemi vetvetja, pra ndryshojmë sjellje, jemi në presion të temperaturës, kemi një gjendje të agravuar psikologjike, jemi më të nxitur drejt konflikteve me njerëz. Nuk e perceptojmë gjërat siç duhet, prandaj është e rëndësishme. Është edhe efekti kundërt, ata që bëjnë si pesh, që nuk lëvizin, që rinë 7-8 orë kështu pa lëvizur në plazh. Është e rëndësishme që t'i alternojnë pushimet. Pra, dikush mund të zgjedhë që 5 ditë i kalojnë në një zonë malore dhe mund të shijojë freskinë e admirueshme në ato kohë që ne të gjithë bredhim për ta kërkuar. Dhe një 5 ditë tjetër mund të jetë patjetër në breg det. 5 ditë të tjera mund të jenë shëtitje në gjithë Shqipërinë për të fragmentarizuara, të ndara. Patjetër, sepse këto e para largojnë monotoninë, por e bëjnë edhe njeriu të ndihet më i freskët, le ta themi nga psikologjia, por edhe të jetë më aktiv. Aurela, po stresi mbas pushimeve, sepse të them të vërtetë, një nga gjërat që më së shumti më krijon ankth mua dhe ta vendos me firmë këtë gjë se më ndodh çdo vit, është 3-4 këtu, është 3-4 ditë që i fundit, kur po përfundojmë pushimin dhe duhet i rikthejmë realitetit normal të jetës me punë, me angazhime, me strese e të tjera. Pra, ai ankthi 3 ditëve të fundit është i jashtëzakonshëm. Por, me sa duket edhe ti futesh tek ata njerëzit që nuk i programojnë mirë ato 15 ditët e pushimit. A, jo, nuk programoj asgjë. Pikërisht, pra. Është e vërtet që pas pushimeve ne duam pushime, sepse, e thash, janë faktorët që ndikojnë në mënyrën se si ne organizojmë pushimet tona dhe se sa i japim vetes mundësin të bijem në monotoninë e pushimeve, pra ta bëjmë rutinë pjesën e pushimeve. Në qoftë se do të jetë shumë i reorganizuar dhe në qoftë se dita 1 e pushimit do të nisi si pushim dhe dita e fundit nuk do të jetë prapë ditë reorganizimi, mblidh gjërat ku i ke në hotele, kam haruar gjëra në presion të kohës që do arrish në qytet apo në vendin tënd dhe të ribësh gjërat gati sepse të nesër me fëmijët ndoshta do të kthehesh në shkollë apo ti duhet të kthehesh në punë sepse varet edhe nga koha që ti merr pushimet. Kjo është shumë e gabuar. Ti duhet të kthesh minimalisht 2 ditë para se pushimet e tua mbarojnë. Dhe duhet të kesh bërë minimalisht 1 ditë para gjërat gati, që të nesërmen mos të mendosh. Një sekond, 3 ditë para se të nisem i ikën 3 ditë. Po, dhe 3 ditë pas, po janë 15 ditë. 7 ditë janë gjitha ato, për shkak të 2 ditëve me pushime. Ne të po flasim si duhet atë të thësh atë çdo, pas hallet e tua mbaj vetë. Shiko, është shumë e nevojshme që dhe mbi të gjitha se dihet që kisha fëmijë. Se mbështet elementin fëmijë. Nuk e kisha për ty. Ah, okay. Në qoftë se ma ke ndjekur bisedën, është për ata që kanë fëmijë. Okay. Edhe ideja është që ti vërtet mund të nuk do që ti shpenzosh ato dy ditët e tua të fundit të vish të kthesh në vendin tënd dhe të organizosh për të nisur punën, por ja që kjo është e rëndësishme. Ose do zgjedhësh të sakrifikosh edhe të mbash pak stres mbi vete dhe pastaj mos kërkosh më pushime, ose duhet i lësh vetes kohën e mjaftueshme për të pushuar pas pushimeve. Dhe pikërisht është ky 2 ditë që shumë i nevojshëm. Ne flasim për hotele, flasim për lukse etj etj. Në fakt sa e rëndësishme është natyra në psikologjinë e njerëzit për të shtensionuar. Është më e rëndësishme. Prandaj preferojnë që dhe sugjerojnë që pushimet të bëhen ose në plazh ose natyrisht në zona në mal, po. Sepse ne njerëzit jemi shumë të lidhur me natyrën dhe me energjinë që natyra jep tek ne, sidomos në pjesën e gjelbërimit kryesisht, pemët, bari, gjithçka që ne prekim, edhe jo më kot ata që bëjnë meditimin sugjerojnë që kur ti shkon në natyrë, ta kesh këmbën zbatur dhe të mund të ndjesh gjithçka që natyra lë për njeriu. Është një energji që nuk e gjen askund tjetër, që të rikthen një psikologji të shëndetshme për të bënë që në pak minuta ti të fitosh gjithë qetësinë tënde. E njëjta gjë ndodh edhe me detin, no? Por nuk ndodh në këto momentet kur ti ke gjithë njerëzit aty, po lahen, ka zhurmë. Mendoj se është në 6 të mëngjesit dhe ke qetësi. Është fillimi, është mëngjesi i hershëm ose perëndimi pasdita.
që janë momentet ku njerëzit që janë të lidhur shpirtërisht me natyrën duhet patjetër ta shijojnë. Dhe prandaj sugjerohet që plazhi gjatë ditës të mbyllet pak më herët. Se sa ne e mbyllim. Që ti të kesh mundësi që ta shijosh edhe perëndimin e diellit. Gjatë periudhës së pushimeve shumë çifte shkurtimisht, sepse jemi në fund të bisedës, shumë çifte ndahen dhe shumë çifte lidhen. Tani nga ana psikologjike, si ndikon kjo? Po bi shaka se nuk dua të diskutoj për këtë temë, se është temë tjetër. Është shumë e bukur. Arion, kjo është shumë e bukur, është shumë e bukur. Patjetër që duhet diskutuar, dhe pse njerëzit janë të prirur që në verë të jenë më të shfrenuar, le ta themi, më të lirë, sepse duan të ndjekin të gjitha dëshirat e tyre, pra njerëzit kur shkojnë me pushime, sidomos meshkujt e ndjejnë veten beqar. Kështu që ose duan ta ndjejnë veten të tillë, pra të largohen nga partnerët reciproke dhe të bëjnë një jetë më të mirë. Tematik tjetër, tematik tjetër. Është shumë e bukur. Dhe jo, ne sapo gjetëm tematikën që do diskutojmë për javën tjetër. Kështu që ndajmë që tani të martën në orën 8:30 do të jemi përsëri me Aurelën për diskutuar në lidhje me pikërisht këtë temë që sapo dëgjuat. Falenderojmë shumë që ishe me ne. Edhe unë ju falenderoj, por nuk e di pse më ikën koha kaq shpejt. Shumë ndodhë me gjërat e bukura. Po, sikur të mos mbaronin asnjëherë. Faleminderit Aurela që ishe me